Një organ i pavarur nga Kuvendi i Shqipërisë, pavarësisht është një organ kushtetues, natyrisht që Kuvendi ka diskrecionin e vet për të bërë zgjedhjet aty, por është një organ i pavarur në punën e tij, kështu që besoj që këtë pyetje Gjithsesi, duhet t'ia drejtoni atyre që kanë paditur prokuroria prokurorin, jo Kuvendit të prokuroria Shqipërisë. raporton në kuvendit të Shqipërisë dhe ka një përgjegjësi ndaj kuvendit, sekondar dhe kuvendit ndaj organeve. Prokuroria sapo ka mbyllur raportimin në kuvendin e Shqipërisë, më herët ka raportuar dhe në Komisionin Parlamentar të Ligjeve. Opozita ka qenë pjesëmarrëse në mbledhjen e zhvilluar në Komisionin Parlamentar të Ligjeve, besoj që i ka drejtuar të gjitha pyetjet dhe shqetësimet e veta. Po zhvilluar një skandal. Kemi miratuar rezolutën dje, që besoj që ju ta keni parë dhe ta keni ndarë me publikun, natyrisht që ne jemi në mbështetje të punës të organeve ose të gjitha agjencive e lisë vetuese dhe i nxisim që efektiviteti punës të tyre natyrisht të jetë edhe më i lartë dhe të rezultatet jenë edhe më të ndjeshme. Zemre, ndani dhe ju të njëtin shqetsime në opozitën përse përket televizive të fundit vendosura nga krye prokuroria që si pas opozitës të cënojnë hetimin dhe Zotit Tahirit. Në fakt ka më shumë gjëra që nuk i ndajmë njësoj me opozitën, se sa i ndajmë. Ua thashë njëherë, prokuroria është organi pavarur dhe çdo lloj ndërhyrje nga ana jon do të ishte vetëm në shkelje detyrimeve tona kushtetuese. Është organ që i vendos vetë ecurinë e punës brenda tij. Nuk e shqetëson gjendja e kryer nga prokurorinë e Trënda. Unë shoh që është marrë një mas dhe ka pas një përgjigje për situatën që është bërë prezent për atë lidhur me prokurorinë e krimit të Rënda dhe më duket masa e mos e natyrshme dhe mos e lishme për të marrë. Absolutisht.